Alo. Ludmila, Urdhno. Ti je? Kush je ti? Arditi. Arditi, a, po sa te Telebinga. A, bravo. Ua, bravo, Ardit, bravo. Bravo dora e Xhenit që të kapi. Do luajmë bashkë. Do luajmë. Hajde. Jam nëna Tixhja. Urdhëro. Jam nëna Tixhja, goca ime. Ah, Ludmila. Nona Tixhja, ti je Nona Tixhja. Po. Nona po. Tixhe, dëgjojmë 10 emra dhe luajmë. Markuel, Ua, Brendon, Ardit, Ester, Ardit, Ardit. Frenki, Orgersa, Avi, Kati, Sadi, Artemis dhe Gloria. Këdo. Gloria. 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 Me çfarë do Glorian? Me lumin e Vjosës, lumin e Osumit apo lumin e Drinit? Ah, kush jetë më e mira, se unë si di lumet, po lumin e Vjosës. Vjosa. Po. Vjen dhe Avi me Ardit. Vjosën. O pa kje? Ardit. Ja. Ardit jetë unë nuk e di, jam vetëm kulla kat, nuk di si të të them. Bankier? Frenki me Drinin, Orgerca me Shkumbinin dhe Artemis me Drinin. Dy apo tre zarfa? Tre zarfa. Tre zarfa. Të shohim çka ka dhënë bankeri. 25.000 lek. Grazie. Buy Best Shop. 25.000 lek të tjera i ke, do t'i marrësh cash, po ndërkohë të gjithë për ju që doni të blini me stil dhe të zgjidhni cilësinë, futu në internet, Buy Best Shop dhe blini. Dhe Nuk 50, prit, prit, s'ka gjë. Ti do marrësh gjithsej mbi 1000 euro. Po të mosha të figa të rofshin kalamajt. Amen. Ardit jam vetëm, nuk di se ça do të boj. Amen, amen, amen. Të Nuk e di gjithë ça do të bashkë. boj. Je mirë ai. Të përqafoj, mirupafshim. Puf, nana, shumë, Edhe shumë, unë, shumë, shumë, shumë. edhe unë, edhe unë, Kur- shumë, shumë, shumë. Kur do vi? Kur do vi? O të mërkurën, o të enjten. Do ta komunikoj Ola. Pa merak. Mirë. Mirupafshim. Mirë, Nona, mirupafshim, dek, nona për ty Ardit, keqe. Faleminderit, ciao, ciao. Trojnë kalamajt. Amen, edhe të tut.